الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Falënderimi i takon Allahut subhanahu wa ta'ala, paqja dhe shpëtimi qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen dhe shokët e tij. Kemi nderin t'ju prezantojmë këtë material që është përgatitur në studion Zëri Islam, me shpresë se do të ndikojë në ngritjen e vetëdijes fetare, moralit dhe nëse do Allahu subhanahu wa ta'ala, do të jetë shkak për përfitimin e kënaqësisë së tij. Lazër të ndërshëm musliman, inshallah tema e jonë do të jetë kështu: kush e vrau Abu Jahlin? Abu Jahlin. Alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum walladhina amanu wa aminus salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim. Sa me zonë të ullët më tha, o minqë, o minqë. Tha, cili është Ebu Gjehli? I thash, qka për duhet i për Ebu Gjehli? Qka duhet i Ebu Gjehli? Tha, kam dëgjua, minqë, se ka shojt për nga merin Allahut. Më trega cili Ebu Gjehli, së s'për njofim. Dhe tha një fjallë të madhe. Tha, pasha zotin, nëse e takoj, nëse e shoj, do t'i bje të rrisive. Kujt e bugjallin? Dhe t'a shtu si m'ka ra mund kure kam dë gjuhu se e ka shojt të nga meri sallallahu aleyhi wa sallam. Bima nuzzil ala Muhammedin wa hua l'haqqu min Rabbihim. Tha t'jam gjujt të di si kur luana. Tha t'i kanë shumë shpata. E bugjallit? Tha e kanë rëzu e kanë bitë nëllë. Subhanallah, fëmin të vejgjel. Ju ka kallë zemra, ju ka shkrumu zemra, kure kanë dëgju se për nga merin Allah tja ka shajt, kanë desht hak mirën, kanë desht të abin ligjin Allah, tja apën denimin Allah, kujt? Ati cili e shajt i për nga merin sallallahu alisem, kështu fmin e kanë kallëzu dashurin, ndaj muslimanve, dhe ndaj për nga merin sallallahu alisem, dhe urejqen dhe armicin, ndaj mushrika, ndaj qafirat Allah, zhëleshanu, hëgjële gjlalu. Pastaj tu di shkuan te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam duke thon fëmit vegjël, ja rasulullah, unë kam bëte Abu Jahlin. Ai thot, unë kam bëte ja rasulullah Abu Jahlin. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i thon, thot ai keni fshin shpatat e juve prej gjakut? Thot jo. Thot mi tregoni shpatat? Ja tregojnë tu di sahabët shpatat pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur ishte tu diat me gjak, pejgamberi thot, tu di ju e keni vrar Abu Jahlin. Apo e shihni? Fëmijët kanë luajtur rol të madh vëllezër të ndershëm. Salatullah, salamullah, alejka ya rasulullah. Salatullah, salamullah, alejka ya habiballah. Përse më utall me pejgamberin Allahut? Përse të ne shojnë për nga merin Allahu Gjeleshanu e Gjelalu? Vodh vëllaj, apse në zemrat e tyra, ju ka him lefi dhe i nati, kur pejshon tjel moshat e ri, me mjekrat të bukra një fityr, në mesin Evropës dhe qitë botës. Apse i shon tjel moshat e ri, duke i në gjami, duke i ras sejtë Allahut, ruku dhe sejtë, dhe duke i nështru Allahu Gjeleshanu e Gjelalu. Kurse ata të cilët e kanë, për gjithësi, u zhetësit e muslimanve, Wallahi, nuk kanë mendi erën e gjennetit. Kështu ka thonë për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam, kujti i pët posti, i umetit Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam, dhe nuk e mërën për gjithësi, dhe nuk ju ndimën, dhe nuk e ka dërën për atë umet, Wallahi, erën e gjennetit s'kanë mendi ato u zhetësat të cilët, nuk ju dalën për ndimojnë muslimanve, dhe ta mbrojnë këtë dim. Ti, o Muhammed, sallallahu alaihi wasallam. Muhammed, erdhë shpëtim për ne. Ku
Kush i vret plec, kush i vret gra, kush i vret fmin, i vresën armisht Allahut, i vrasën që ta të shlojnë raketët të mahovka, ata të cilët i shlojnë prej ndërdejtëse, ata të shlit i shlojnë ka 5.000 km në altë në qiell, ka 4 tonë, 5 tonë, 10 tonë që i shlojnë raketët, ata për i vrasën plec, ata për i vrasën fmin, ata për i vrasën gra shtadane, ata janë, këta janë gjakpyrës, këta janë terrorista, nuk u shkon për nga meri sallallahu alaihi wasallam, as musliman, kur njerë terrorista. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم الله جل شأنه وجل جلاله في القرآن إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا نقادشم ساتوت تصلت ازمرين اللهم ده پیغمبرين صلى الله عليه وسلم متشايتمه me shpifje, Allahu Gjeleshanu i ka malkuar ato në këtë dunjo dhe në botën tjetër dhe Allahu Gjeleshanu e Gjeleshanu ka pregatit për ato vujtje poshtruese o vlezë të ndershëm. Ashhadu anna Muhammad ar-Rasulullah. Ashhadu anna Muhammad ar-Rasulullah. Ligjëratën nga seriali Rruga e Drejtë e ligjëron Hoxha i nderuar Dhulkarnain Ramadani. Ashraqat nafsi bi nurin min fuhadi hina ma raddtu ya rabb al-ibad.